Shoqata ishte për ndjekurve politik në qytetin e Shkodrës. Ka përshëndetur fitoren e kandidatit të Partisë Demokratike për degën Shkodër Gjevdet Amuli, duke e parë si figurën e duhur në krye të kësaj force politike. Për krejun e ishte për ndjekurve Zenel Drangu, fitoria Zotit Amuli, është një benefit për antarët e kësaj shtrese, duke qënë se familja ti vjen pikërisht nga shtresa ishte për ndjekurve politik, ku regjimi komunist e shpalli kulak babain e ti duke e dënuar me 10 vite burg. Duke mos lënë pas vlerësimin për kontributin e Ramiz Shobaj, kreu I ishte për ndjekurve Drangu, shpreson se kjo figurë e re, në krye të PD Shkodër, si që është Gjevdet Amuli, do të sjellë një frymë përbashkuese, për otë mënyrës e përbashkët të qytetarve. Është një vlerësim që është bënë, më në Partisë Demokratike, si apo një ishi përsekutuar për në krye të kësaj partije, si që është Partia Demokratike. Gjevdet Amulin e njoh më afër, por është një familje e përmendur pra I jati, si nërkullak e partë të shpallon pra në flak, ka kënë shumë I pasën dhe shumë burri përmendur për bes e bërni. Dhe si rezultat I kësaj punë një konfisku gjithë pasuria dhe ka pa 10 vite e burkë. Besoj që do sjellin I diçka të re dhe të japin një impuls me fjalë Partisë Demokratike të Shkodër që do t'japin rezultate të prishme. Edhe Zoti Ramiz Shoba ka dhënë kontribut të madh dhe ka punu për qytetin e Shkodrës dhe ka keni vlerësum. Por, zjellit janë zjellit dhe fiton. Ai, unë mendoj që I ju do sjellin diçka më të mirë për qytetin e Shkodrës. Gjevdet Amuli është zgjedhur të jetë kryetari I ri Partisë Demokratike në Shkodër. Amuli fitoi garën dy ditë më parë përballë kandidatit tjetër Ramiz Shobaj. Ky I fundit drejtoi për 4 vite degën e PD Shkodër.